Një grua 35 vjeçare, Aida Koçi, shtatë zënë vdiq mëngjesin e të premtes në maternitetin Koço Glozheni në Tiranë pas komplikacioneve të rënda shëndetësore dhe një kalvari përcjellësh nga një spital në tjetrin. Të afërmit e saj thonë se e kanë dërguar në spital mbrëmë dhe nga materniteti kanë përfunduar në pavionin e kardiologjisë në qendrën spitalore universitare të Tiranës, pas kësaj në sanatorium dhe pastaj sërish në maternitet, ndërkohë që gjendja e nënës sa vinte e rëndohej nga njëri spital në tjetrin. Në orët e para të mëngjesit, sipas të afërmve të gruas, pasi është rikthyer në maternitet, mjekët kanë konstatuar se foshnja kishte vdekur dhe kanë futur gruan në sallën e operacionit për të hequr foshnjën. Por pak minuta pasi ka hyrë në sallë, ka humbur jetën edhe nëna. Të afërmit e saj akuzojnë mjekët e spitalit për sorrollatje nga njëri proces në tjetrin dhe mungesë të shërbimit dhe të mjeteve, duke filluar nga mungesa e personelit kur janë paraqitur, sallat e mbyllura, mungesa e barelës për transportin e të sëmurës, mungesën e oksigjenit e të tjerë. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, afërmit e gruas kanë thyer derën e shërbimit të urgjencës dhe disa xhama dhe për këtë arsye është shoqëruar vëllai i gruas shtatzën. Sipas deponimit të mjekëve, sapo është dhënë lajmi se ka vdekur foshnja, të afërmit e gruas kanë shkatëruar disa pajisje në pavion. Policia ndërkohë ka sekuestruar kartelat për të parë procedurën e shërbimit ndaj gruas dhe po merr deklaratat e mjekëve dhe të afërmve të saj. Drejtoresha maternitetit Rubena Mojsiu, duke komentuar akuzat e familjarëve, ka pohuar se janë duke u bërë të gjitha verifikimet nëse ato qëndrojnë apo jo, duke shtuar se urgjenca e maternitetit është e hapur gjatë të gjithë 24 orëve. Por ndërkohë mësohet se prokuroria ka nisur tashmë hetimet për neglizhencë dhe pakujdesi të mjekëve.